Діта е 13 Дулхіджес, діта е 3 Тешрікут. Метогір кога намазит дрекас прапас зевалит, філон кога пер хедене гурве дhe перфундон нагімін діте së несрме. Në këtë dit, haqinjët marin me vete 21 guralec dhe nisen nga tendat e tyre, respektivisht nga hotelet e tyre, për t'i hedhur gurët në tri vendet e caktuara që janë Gjemretu Sugra, Gjemretu Lwusta dhe Gjemretu Lkubra. Në Gjemretu Sugra, haqiu hedh 7 guralec, një nga një duke thënë Bismillah Allahu Ekber. Pastaj, largohet pak nga ana e gjathtë, kthehet drejt kibles dhe bën lutje. Në Gjemretu Lwusta, po ashtu haqiu hedh 7 guralec, një nga një duke thënë Bismillah Allahu Ekber. Pastaj largohet pak nga ana e majt, kthehet nga kibleja dhe bën lutje. Në Gjemretu Lkubra, po ashtu haqiu hedh 7 guralec, një nga një duke thënë Bismillah Allahu Ekber. Pastaj largohet pa lutje. Në këtë dit, është sunet të këndohen tekbiret pas çdo namazi farz deri në namazin e kindis, ku ndërpriten tekbiret. Me këtë ritual, përfundojnë ceremonitë e haxhit dhe mbetet vetëm tavafi lamtumirës i cili kryhet në atë ditë, të cilën haxhinjët do të udhtojnë për vendet e tyre.